Edhe pak ditë na ndajnë nga fillimi i vitit të ri shkollor, për fëmijët që nisin klasën e parë, ky moment është një tranzicion emocional, sepse në radhë të parë ndryshon regjimi i tyre i përditshëm, dhe mbi të gjitha fëmia vendoset përpara përgjegjësive të mirëfillta, sepse shkon në një institucion me rregulla më strikte. Një rol kryesor në kapërcimin e kësaj situate luajnë mësuesit. Nga mësuesit patjetër që duhet mirëkuptim, tolerancë emocionale, por edhe një rezistencë për t'i kultivuar ato parime bazë dhe ato rregulla që ka klasa dhe shkolla si institucion. Pra ne duhet kemi tolerancën për ta mirëkuptuar fëmijën, për të vazhduar ta këshillojmë, por jo ta shajmë, jo ta frenojmë, jo ta frustrojmë. Po ashtu edhe një komunikim i kujdesshëm i prindërve me fëmijët është mjaft i rëndësishëm. Përveç kësaj euforisë që t'i blem librat më të mirë, që t'i marrim fletoret më të bukura, stilolapsat më të mirë, duhet që ne edhe t'ju flasim pozitivisht. Pra prindrit duhet të flasin shumë mirë para fëmijëve për shkollën ku do t'i çojnë, për mësuesen cilën do të ketë fëmia dhe ta vendisojnë fëmijën që këtu tashmë ti do të kesh disa rregulla dhe duhet të jesh në udhëheqjen e mësueses në klasë. Nga ana tjetër, për të gjithë grupmoshat e tjera, nisja e vitit të ri shkollor është një situatë më e thjeshtë pasi ata janë të përgatitur për këtë proces, teksa problem ngelen adoleshentët për shkak të ndryshimeve hormonale.